Πάει στο Book Memory Fade. Την τελευταία λέξη θα την πω εγώ κι εσύ. Μπορεί η δασουρή σάι, Άρη, σφάκι τη ρίχνη που ήταν τα λούα του δασουρή τρε. Θέλω να γίνει καλά και θα γίνει καλά. Πώς θα πάει, κομμάτι είναι. Με σκανάρ τη ρεγίτη Δημήτρη Αρβανή, τη δε σκανάρ τη Άννα Χατριανού. Ξέρει και ξέρω. Δεν το ξέρω! Άννα. Nga e hënën e të premte, në RTSH2. Ëndra të vjetura, çdo ditë, ora 19:00. My name is Rani. This is my cafe, but at the moment my life is one big problem. A ti duhet të sillet mirë me gjermanët. They are my customers, they are winning the war, so if I am not nice to them, they will shoot me. I duhet të sillet mirë me rezistencën. They will shoot him for being nice to the German. And he has to be nice with his wife. If she finds out I'm having an affair with Yvette, she will shoot him. Yes, his life is a really big mess.
Mirëmbrëma, mirë se erdhët në program. Përkundër gjithë parashikimeve në një betejë të vetme, Davidi i vogël mundi gjigantin Goliat. Kjo histori biblike është përdorur shpesh për të përshkruar situatën ku një njeri arrin të pamundurën duke përfasuar kundërshtarin, dëshmitarët dhe mbi të gjitha miqtë e tij. Çdo krahasim çalon, por kundërshtari i rënë Veliajt në votimet e datës 30 qershor për kryeqytetin nuk ka mosh për aventurë, dhe as që duket se ka ti parat e një aventurieri. Nëse analizon me një mendje normale, shanset e tij për të fituar janë krejt pakta. Por nuk është se po jetojmë në një kohë normale, nuk po ndeshemi me situata normale, dhe pak njerëz nga ata që merren me politikë duken normal sot në Tiranë. Sfidanti i kryebashkiakut pjesë më të madhe të jetës që ka kushtuar muzikës. Arben Skënderi vjen nga një familje artistësh dhe ka mbaruar Konservatorin Superior të Parisit. Skënderi regjistron më shumë se 830 koncerte në vende të ndryshme të botës. Violoncellisti i njohur me një vendim surprizë ka vendosur të bëhet dirigjent i kryeqytetit. Betejë është atipike. Përballesh nga njerëzit më të njohur në Tiranë dhe në Shqipëri, kryetari aktual me një artist të njohur në skenë, por relativisht pak të njohur në teatrin e politikës. Kandidati për Tiranën është krejt i veçantë. Ai shfaqet në takime pothuaj vetëm. Nuk e shoqëron stafi elektoral, nuk ka pasti kamera dhe gazetar, madje nuk ka as makinë. Një njeri normal në një fushat anormale. Në këtë betejë Arben Skënderi ka kundër jo vetëm militantët, anëtarët dhe simpatizantët e dy partive të mëdha, por duket se ka kundër edhe kohën që ka zgjedhur për të garuar. Me dekretin e presidentit që anullon mbajtjen e zgjedhjeve më 30 qershor, me shumicën që duket e vendosur, shkojnë votime për të fituar vetë gjithçka, dhe me opozitën që betohet se nuk do të lejojë mbajtjen e zgjedhjeve. Sfidanti i Veliajt në kryeqytet, më shumë se me njerëzit, ka vënë një bast me kohën anormale që po jetojmë. Sonte përballë në pjesën e parë do të flas me kandidatin e Bindjes Demokratike Arben Skënderi, i cili garon për bashkinë e kryeqytetit, dhe në pjesën e dytë me Koça Kudhimin, person që shpalli i parë kandidaturën përballë Rën Veliajt, por më pas u tërhoq duke kërkuar shtyrjen e zgjedhjeve për në vjesht. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhën në televizionin publik shqiptar, sot Arben Skënderi. Faleminderit për ftesën. Sikundër e thash në hyrje të programit, vendimi juaj për të garuar ka habitur shumë kënd. Pse mendoni se keni shanse në një garë që duket e pamundur zhvillohet, thuajse e pamundur fitohet? Një nga gjërat kryesore që unë konstatoj është që ne tashmë në gjithë të deformimin që përjetojmë, kemi deformim shumë të madh, ne kemi probleme garat. Që nga mënyra se si e personifikojmë i garë, e personalizojmë, e lidhim me situatën e ngushtë të momentit, unë e shoh garat ndryshe. Është një nga elementet bazë të formozimit të individit në shoqërisë tona, që njeriu duhet garojë, duhet konkurojë, duhet provojë. E vini re që gjithkund në të gjitha sferat e shoqërisë dhe madje kam konstatuar gara për kryetar bashkie nuk është banko provë. Jo, nuk është banko provë. Jo, një sekond. Po shpjegoj një principin e garës. Ne kemi humbur këtë gjë. Gara është garë për qytetin, garë për çfarë doni ju, por mbi gjitha vlerën e vetë ka ke përfaqësimi. Përfaqësimi është shumë i rëndësishëm. Sigurisht kush hyn në garë hyn për ta fituar. Por duhet të kuptojmë një gjë, që roli i individit në një sipërmarrje vërtet qytetare është shumë i rëndësishëm. Unë do t'ju them diçka, kam marrë përsipër në kohë të vështira, është e vërtet, të përfaqësoj një target grup caktuar dhe një model të caktuar, jo vetëm unë, por ne kemi si politik, ne kemi si qasje në partinë tonë këtë gjë. Dhe duhet të kuptojmë që unë mendoj që në këtë qytet ka qindra mira, jo 10 mira, por ka njerëz shumë të saktë, njerëz që mund ta kishin marrë të përgjegjësinë, siç e mora unë. Pra janë pse duhet votojnë njerëzit për ju, zotë? Ku do dal? Ajo që duhet kuptojmë është që me shtrëmbrimin e kolonës kurrizore të individit në këtë vend, nga gjithë kjo politike, nga gjithë këto 30 vite tranzicione, nga gjitha palët bashkë, se ja kemi mbritur sot, individët e ndershëm, njeriu i punës, njeriu i vlerave, njerëzit që ndërtojnë jetën dhe familjen, biznesin e tyre me parimet e veta të vlerave që ata kanë, janë zhytur në një diçka që nuk dihet. Ja kanë ulur kokën, ja kanë fikur llampat dhe sigurisht që mundohen çdo ditë që këta mos ngrenin kokë. Dhe sigurisht që duket edhe në këtë kundërshtim duket shumë e çuditshme që një njeri normal një ditë qoftë anormale, se s'ka asgjë normale në këtë vend, çdo ditë pillen historira anormale. Pra çdo ditë mirëmbahet ky sistemi anormal, të ngrej kokën një ditë, unë do ta bëj. Unë do i futem kësaj gjë. Dhe unë do përballem me 1 2 3 4 5 parametra, vlera, argumenta, sigurisht, natyrisht. Pra, sado e çuditshme të duket, asnjëherë s'ka përqen koha për njerëzit e modelit që unë përfaqësoj. Prandaj po them që unë kam marrë përgjegjësinë. Të tjerë si unë ka plot që mund ta bëjnë më mirë se unë këtë punë dhe
mua më marrin për ditë në telefon, më shkruajnë për rrjetet sociale, më marrin telefon, pra ka shumë njerëz që të shtresës mesme, njerëz që punojnë, njerëz që kanë një jetë normale, një jetë të shëndetshme, do thosha, edhe në aspektin e moralit personal, në çështje me jetën, që më kontaktojnë, edhe më thonë, nuk do dilen votime, tash do dal. E kuptoni çfarë fenomeni ndodh? Për të mbritur në majat e artit, ju ndashur mira orë pune? Sigurisht. Dhe për qenë, le themi, master në violoncello. Politika është instrument pak më i vështirë. Një natyrë tjetër. Një natyrë tjetër, por shumë më sfidues. Po me gjitha, po edhe politika. Çfarë ju bën që mendoni se do të keni sukses në politikë? Në politikë ka një pikë esenciale, është komunikimi publik, komunikimi me njerëzit. Ndaj dhe në prezantimin që ju bët, e kështë vënë re që unë kam dalë të komunikoj me njerëzit në mënyrë totalisht organike me ta. Pa daule, pa buria, pa ekipe gjirimi nga mbrapa, pa staf e partijake që asë vetë nuk e dipë se janë aty gjysma me detyrim, gjysma pa detyrim, pa administratat cilat shfrytëzohen për të përdorë për në gjitha formatet e mundshme, të cilat dhe shoh për ditë nga njerëz me njerëzit që flasë që kjo gjë i ka lodhur njerëzit. Sigurisht që popullata është e drobitur, në gjitha njësitë shoh fenomene nga më të ndryshmet, njerëzit janë kokë ulur dhe presin që kjo gjë të ndodhi, por çuditën kur unë vi në këtë lloj me këtë lloj qasje. Mirë, që nga 1991-shi deri në 2019, 28 vite, unë nuk kam parë asnjë kandidat në asnjë garë. Qoftë kur ishte sistemi majoritar, qoftë në zgjedhjet lokale, i cili ti ngjaj profilit tuaj. Çka do të thotë? Një i panjohur për njerëzit, që futet mes njerëzve dhe komunikon me to. Por pa makineri elektorale, pa media, dhe ende beson që ka shanse për sukses. Besoj këtë qasje me njerëzit, sepse do t'i them diçka. Në këtë lloj ngjizje komunikimi me ta, unë vrej një gjë. Të gjitha këto që ne përmendëm më përpara, dhe çfarë po ndodh aktualisht. Këto formate elektorale të injektuara në kokën e njerëzit i kanë lodhur, kanë hequr dorë. Unë e shoh që janë të lodhur, kanë hequr dorë dhe pjesa më e madhe e tyre thon zgjasin bisedat me ta, zgjat komunikimi me ta për një arsye vetme. Thon nuk na ka ardhur askush të na dëgjojë, të komunikoj me ne, ndoshta edhe nuk kuptojmë çfarë po thua nganjëherë, ndoshta edhe nuk po kuptohemi, por neve të gjitha ndjesitë janë aty, të gjitha llampat janë ndezur për të komunikuar. Si bën planin ditor të punës? Unë në mënyrë shumë të natyrshme kam bërë një hartë me stafin tim halet të qytetit, dhe natyrisht do ditë e kalojmë në për 2 ose 3 zona të ndryshme. Sigurisht që zona me popullata nga më të, me specifika nga më të ndryshme, dhe kështu jemi duke munduar që të rajmë maksimalisht teritorin, sepse koha shumë e shkurtër natyrisht. Si ndihesh në të garë, kur në anën tjetër është një njëri që thotaj fjala që nuk ka nevoj për prezentim, dhe për balë të jeni ju që e ndjenit nevojshëm që të prezentoni. Unë jam Arben Skënderi, garoj për Bashkinë e Tiranës. Po, dhe është gjëja më fishnike që bëj. Kur takoj, i jap dorën dikujt dhe i them, shiko, unë jam Filan Fistegu, i kam hyrë kësaj gjëje, kam marrë të komunikoj me juve, dhe aty hecim në bisedë, hecim në bisedë në mënyrë totalisht më të natyrshme se gjithë fasada tjetër e komunikimit publik, që është dhunuse në fakt, njerëzit më thonë, është dhunuse për mendjen e njerëzve. Të bombardosh, është i vetmi vend në botë, po i them diçka, unë s'kam para as sekund. Siç e tha dhe ju, kam jetuar 20 vite jashtë vendit, kam bërë goxha dhe nuk kam parë asnjëherë që në ora 10 mëngjesit, në një vend normal, fushat normale, aq më tepër fushat përzgjedhje vendore, dhe ndalon jeta e njerëzve, ndalon jeta e njerëzve, hapet televizori dhe del Filan Fistejku aty dhe fillon ban ligjërime se ç'i duhet atij personi të tropojë. Se çfarë po bën kryetari i bashkisë në Baldushk, bie fjala, e marr se partia ishte atje. Asnjë nuk e di. Bombardim. Kjo është përgjegjësi e medias në radhë parë. Kjo është përgjegjësi jo vetëm e medias, kjo është edhe mënyra se si kryetari aktual i bashkisë e sheh popullatën, e mënyra se si qaset për të bërë një manipulim publik, se ky është manipulim publik. Absolutisht, ndalon jeta e vendit dhe jo vetëm kryetari i bashkisë, por mbi të gjitha dhe kryeministri i vendit, si siç pun ka praktikisht me zgjedhjet lokale. A i e di, po se janë frikrat e momentit, kjo është tjetër temë dhe diskutim, pra në asnjë vend nuk kam parë këtë gjë, dhe në vende shumë të drobitura si Shqipëria. Pra, pa asnjë lloj parametri, vetëm bombardo mediatikisht, shit sapuni për gjatë gjithkohës, dhe njerëzit janë të tulatur para kësaj gjëje, dhe kur ju komunikoni në mënyrë natyrshme me ta,
ju mësoni në fakt që ato e perceptojnë si një dhunim që i bëhet. Dhe realisht, se cili e thot me fjalët e veta, punë e vere ke të rinj, ke mosha e tretë, ke njerëz të shtresës mesme, ke intelektual, pra e kanë vënë gjithkund dhe për këtë gjë janë unanim. Dhe unë nuk e kuptoj pse vazhdojnë këtë lloj trusnie, sepse kanë mësuar të popull duke e dhunuar nga gjitha sensat. Çfarë mësimi ke nxjerr nga takimet e përditshme me qytetarët e Tiranës? Kam nxjerr një mësim shumë të madh, që populli nuk është budalla. Sinqerisht. Njerëzit ndoshta nuk kanë elementet për të pasur argumentet për disa çështje të caktuara, po kanë një mbretësi mbretëslënëse. Dhe ju thash, nga që dhunohen nga katra anët në këtë sens, janë kokulur, por gjërat i kuptojnë më thjesht. Që do të them? Nuk ka njerëz budallëj dihet, po që mund të jenë shejtan budallëj, domethënë është. Ajo është tjetër histori. Ajo që duhet të them unë është që e perceptojnë dhe kanë një qasje me realitetin e tyre shumë më praktik se ç'mendojmë ne. Ajo që ndodh është sigurisht që në një qytet si Tirana, ku gati janë të gjithë unanim në ato që më thonë, që premtimet nuk janë mbajtur. Mos harojmë që kryetari aktual i bashkisë para 4 vitesh ka marrë një vot besimi me njerëzit. I premtoi parajsën njerëzve, të cilët sigurisht sa më e madhe të jetë e pavërteta që hajde dhe sot do t'ju them më pas, dhe sot ata po vënë re që janë të zhgënjur. Unë shoh zhgënjim dhe i dinë çfarë është bërë. I dinë çfarë është bërë. Unë çaj njoh kryetarin e bashkisë, i njoh sigurisht që e kam thënë diku tjetër, nuk bëj pjesë ke njerëzit që janë në listë për as këndë dhe për as gjë. Sigurisht që ai ka kontributin e vet në disa element dekorativ të qytetit. Unë kështu i quaj sepse ashtu janë. Dhe shpeshherë dhe në biseda me njerëzit më thonë është bukuruar Tirana, është rregulluar Tirana. E para punës Tirana nuk është 2 kilometra katror, vetëm bloku dhe pjesa e brenda Unazës dhe një pjesë e saj. Po Tirana është 4 fish më e madhe se kaq. Dhe për mua, si persona që banojnë në Nysberisht, në Kombinat, në Alidema, apo ke Freskun, nuk janë të kategorisë dytë si banorë, po janë ditë njësoj. Dhe këtu është gjithë problemi. Pra, njëri që punon për ditë për rritjen e kualitetit të jetës së qytetit, e shpërndan këtë gjë gjeografikisht në mënyrë të rregullt, sepse ka të njëjtat përgjegjësimi popullatën e vetë, që drejton, që administron më saktë. Por boja është gjë e madhe, kur hedhin çik boj të kuqe këtej, boj të kuqe andej sa lulishte, edhe unë dua ta them, e kam thënë diku tjetër, të bësh tre lulishte të vogla. Mbasi është grabitur një pjesë shumë e madhe, pjesa dërmuese e pronës publike. Të vësh një çik boj nëpër trotuaret sa stolat lezetshëm brenda 2000 kilometrave katror që flasim, është detyra më minimale e çdo kuq që do drejtonte një bashki. Do thotë kjo është minimumi që bën një çdo kryetar bashkie dhe në rrethin më të humbur, të pamundur, gjë e parë që bën ja këto merrëmetimet e vogla. Sigurisht që këtë ajo e ka bërë dhe e bën dhe e shet pasaj sikur ka ndodhur me këtë makinerinë e propagandës që folëm, por në të vërtetë unë që dalim për zona, me që fola për Zberishtin, kam shkuar vetë, kam shkuar në orare kur erdhi autoboti i ujit. Çfarë konsideroni le të themi tre problemet kryesore të kryqytetit? Ajo që po shoh, problemi i ujit, që është premtuar uji 24 orë në Tiranë dhe është katafishuar, sigurisht çmimi është ne paguajmë tjetër tarifë ujit. Ka qenë 45 lekë dikur dhe tashti flasim për tjera tarifa. Dhe ç'a ndodh? Ndodh që njerëzit paguajnë disa fish më shtrenjtë ujin që prej 4 vitesh dhe nuk marrin absolutisht asnjë shërbim të përmirësuar, jo suplementar, pas të përmirësuar. Uji 24 orë nuk është një gënjeshtër e madhe. Dhe kur kam shkuar për ta konstatuar vetë, jo se dia, po thash doja ta konstatoja vetë si në të gjithë qasjen që unë bëj, siç e folëm pak më parë. Dhe shkova në orari kur erdhi autoboti. Kam diskutuar madje me personin që shiste ujin aty dhe me banorët që ishin aty. Dhe më tha, i thash për çfarë blenjë të ujë, për ta pirë? Jo, tha nuk është për të pirë. As ky s'është për të pirë, thash, jo. Ky ishte për lar zarzavatit. Për pjesën rrobat zarzavati, thash, për ujin që kanë në rubinet, nuk kanë thasë, s'kan as depozita, asnjë gjë, as sistem ujë. Kanë në formatin e, si i themi, nuk janë fuqi, janë plaka betoni. Me plaka betoni aty mblidhet. Pra, Vaska betoni, faleminderit se nuk po gjej fjalën. Vaska të ndaj betonin për bodrumet e pallateve. Pra një ujë me një cilësi zero. Pra, uji është element... Për veçujt, për... Po, për veçujt, po uji është element strategik, në çdo vend botës. Edhe uji ka lidhje me shëndetin dhe me mirëqenien e popullatës direkte, nuk është uji. Kanë probleme me infrastrukturën e lëvizjes, urbani. Urbani është një problem shumë i madh.
ju shifni njerëz të mos shtretum, takova një zonjë para ca ditësh, po më thoshte, më dhëmi gjunjës se nuk e marr dot Urbani, nuk e përballoj dot biletën 400 lekë. Po nuk e përballonte dot zonja fjalë, edhe ditën vap. Problemi është që nuk ka tarifikim sipas moshave, sipas grupeve sociale, sipas nuk po flasim për abonentë studentëve, pra çdo gjë shitet sapuni për djathtë. Tarifat ata nuk i përballojnë dot. Sot abonentë studentëve që u fol që u shit me një të madhe si u çau bëhet, nuk ofrojnë asnjë shërbim dhe ka dalë ka plasur dhe skandali madje. Pra kanë çop karton të bukur në dorë që nuk ofrojnë asnjë shërbim. Për moshën e tretë nuk ka absolutisht asnjë asnjë barometër lehtësues në të përditshmen e tyre. Janë njerëz që jetojnë, ta themi të vërtetën, janë njerëz që jetojnë me 100 ca mijë lekë vjetra në muaj, me ato do blejnë ilaçet, do marrin për si transporti publik, ujin, dritat e tjera. Pra, Tirana reale është komplet ndryshe. Është komplet e një natyre tjetër. Dhe unë e konstatoj për ditë, dhe kjo nuk mund të konstatohet. Kur ju shkoni thash me daullë dhe me trompeta, edhe partia e verimi gati kur do erë, se kjo është formula akoma që ndiqet. Sigurisht që mund duket e çuditshme, natyrisht që mund të duket edhe një çike fantaziste, por nuk ka mënyrë më të mirë për të qasur me këta njerëz, ato i shohin, u mi thënë. Një pyetje, a keni marrë pjesë në protestat e opozitës kundër qeverisë? Protestë kombëtare. Personalisht mendoj që opozita me protestën ka bërë gjë më të shëndetshme. Me kalimin e caqeve, pastaj këtu nuk jam dakord. Pra, un kam qenë edhe 4 vite antar i Kryesisë Partisë Demokratike deri në periudhën e Çadrës dhe sigurisht që kam qenë pjesëtar aktiv i kësaj pjese dhe mendoja madje edhe atëre kur ende ishte apatike gjëja. Bëja pjesë ka ato që mendojnë që duhet të dalin protestë. Duhet me protestu, me dalin protestë. Pastaj aty ku ndahem, dhe them e kam thënë dhe them prap, aty ku ndahem është ke pjesa e kalimit të cakut. Domethënë dhuna unë nuk jam për dhuna. Domethënë pjesa e dhunës është një diçka pasaj që më krijon problem. Mirë, po domethënë protestat një pasnjëshme, nuk ndodh asgjë. Është për shkallëzimi, le të themi, i elementëve të dhunës, rrjedh logjike e mos adresimit shqetësimeve? Në këtë vend, kryeministri i vendit, unë mendoj që është kthyer despot. Është kthyer despot, kapje gjithë pushteteve, arrogancë qeveritare nga të katër anët, administrata e shtetit nuk funksionon më, çdo gjë praktikisht ka rënë dhe përgjegjësi kryesor mund të jetë ai që ka timonin e tepsinë, i deshtet i ka. Sigurisht, përballja e opozitës në protesta është gjëja më normale në botë. Strategjitë e protestave nuk më takoj mua të gjykoj. Partitë që marrin pjesë, neve unë nuk jam pjesë e Partisë Demokratike më, kështu që nuk më dua ta gjykoj sonte këtu. Ato janë çështje strategjie, 5, 8 protesta, 20 protesta, mund të ishte hedh me një, mund të ishte rënë me një, këto janë çështje diskutime të një natyre tjetër, por që janë për protestat, po. Biles do kisha dashur që këto protesta nga partiake vërtet të kthehen në popullore. Se po të ishin kthyer në popullore vërtet, neve sot do ishim duke bërë totalisht një diskutim një atyre tjetër, edhe me të dy bashkë. Mirë, ju nuk besoni në revolucionin rrugë, po a besoni në revolucionin kutinë e votimit? Unë besoj në revolucionin e respektimit dhe mos shkatrimit të asaj atyre pak gjërave që ne kanë gjenë nga kjo shtetë. Në këtë besoj. Sepse ngritja i sistemeve, zbatimi i ligjit, edhe në njërë të qalë, po ne gjithë duhet kontribuojmë për ditë që askush mos ta shkeli. Dhe ne sot jemi në situatën kur edhe kreu i shtetit, që duhet ishte vërtet personi, teorikisht, presidenti është mbi palët, mbi çdo gjë, garanti i fundit edhe i parë në të kohë, për një arsye ose një tjetër, sot është i vetmi vend, unë jam munduar të lexoj se mos më ka rëshqitur në një situatë kohët e fundit, ku de facto i ka thënë njerëzve që ju nuk do votoni, se s'duon, se unë e mendoj 1, 2, 3, 4, 5. Pra, këtë të drejtë universale që edhe kushtetuta jonë e parashikon në mënyrë eksplicite. Pra, neve sot nuk dihet. Njerëzit janë hava. Pse? Garimi juaj, ka të bëjë me faktin që fusha e BTS u la bosh nga Partia Demokratike dhe ju gjetët të terren dhe armë të gatshme dhe thatë po shfrytëzim rastin? Krijimi i bindjes demokratike është diçka që është ngjitur në 2 vjet, jo në 2 ditë, siç thuhet. Flas mendimi për të garuar personalisht. Po sepse ka një shkak pasojë, ka një lidhje. Dhe si e till, normalisht një parti politike e re si siç jemi ne, ku përballet? Gar. Shumë e thjeshtë. Po vjen i gar,
mobilizohemi që të hymë në këtë garë, pasaj është gara tjetër edhe shumë e rallë. Pra, nuk është çështje ne, unë e kemi thënë, unë e kam thënë madje, dhe po dhe si qendrim politik i partisë, ne kemi thënë që në kryetherës, unë do doja edhe sot, dhe tani që flasim ne, unë do doja që ky fronti opozitar, nuk po them vetëm i djatë, po fronti opozitar, ka mundësi të ishte sa më i madh përballë kësaj qeverisë arrogante të Edi Ramës, kryeministit aktual të vendit, dhe të gjithë zallamajisë që ka që është krijuar në këtë vend deri tash. Unë dhe sot e dua, do doja që të ishte në këtë moment që flasim. Pra nuk është më çështje gare personale, u zu vendi, s'u zu vendi. Problemi këtu është që po nuk u bë një blok i madh njerëzish, që kësaj të keqe, sepse është një keqe e madhe, është një gangren që është instaluar në Shqipëri. Ti dalin ti bëjmë blok gjithë bashk. Nuk i dilet ndryshe. Por kur një pjesë e opozitës, pjesa dërmuese, me thënë drejtë, vendos për arsye të veta vendime, nuk ka pyet njerëj kur i ka marrë ato vendime. Nuk e di as nëse kanë pyetur edhe vetët gjëra, mos me miqtë e mi demokratë që flas. Pjesa më e madhe as atë vetë se disi ndodhi, por kjo është tjetër histori. Është çështje e tyre. Atëherë vendosin që do ta luajnë në thojza lojën, se mua më duket e gjitha kjo si një lojë e madhe që vazhdon, e rrotullohet, si njëherë ke njëri, njëherë ke tjetri, duke tamam si lojë karrikesh në këtë formë. Atëherë çfarë do të thotë? Që ne të tjerët për hir të çfarë nuk duhet futemi ngar. Dhe unë mendoj që përkundrazi do kësha dashur që të trejet të tjerë të këtja këshin arritur mundësisht për të futur nga arë, se kodis një dorë që kemi ka kufizuar shumë forca apo iniciativa tjera. Dhe kjo është e keqe. Por, dhe vënë, njerëzit që le temi janë kritik, nda ju shë thonë që ne po shkonim drejt një farse, dhe me thënë drejt një palë zjedje pa kundështar, dhe me thënë pa alternativa, dhe futja juaj legjitimon në një farë mënyre fitoren apo garën ku shumica e opozitës ka vendosur të jetë jashtë. E dini se është puna? Kjo është një lojë kaq e rrezikshme dhe me demokracinë, dhe ca precedent që në një vend kaq pashtyllë kurizore pa taban si që jemi ne mund të fillojë të përsëritet dhe të kthehet në gallat kontare. Më falni për shprehjen, por vërtet kështu po ndjen. Sa që njëra palë është kthyer në pronare e qeverisë. Dakord? Tashin na deli pal tjetër, nuk e di kush janë këta njerëz kaq të moralshëm, që vetëm moral s'kan. Pjesa më e madhe se këto marrveshje me njëri tjetrin i kanë bërë. Se nuk janë kaq larg. Njerëz shahen, thua se do vriten nesër, tash janë vëllezë. Marrveshje me njëri tjetrin i kanë bërë. Dhe ti pala tjetër atë pronare e opozitës në këtë vend dhe kanë polarizuar gjithë popullatën. Tash i takojnë njerëz në rrugë dhe shihen sy se kush janë, mos je i majtë ti, mos jemi ne të dy. Dhe po i bëjnë të gënjejnë këtë vend. Si u dëgjojnë luftë civile, as si gjithë s'ka përdo, as luftë civile, as gjithë, se shkon më njerit vritet si budalaj për karikën e 4-5 vetave në Shqipëri. Se kjo është gjithë logika. Pra, unë kuptoj dhe respektoj një demokrat, një të djatë, një të majtë, skeptik në raport për pyetjen që ngjitet juve, po e kuptoj. Dhe kjo ngele për të provuar. Se sa patëric, apo bashkëpunim, apo legjitimim të çfarë. Gjithsesi, arroganca e Edi Ramës ka thënë, unë do futem dhe çfarë të marrë për para do gjej. Tashi, kush është më mirë? Një parti e re, apo të tjerë, kush do qofrin, që garojnë dhe brënda kësaj të mund, mos ja lënë gjithë fushën bosh, arrogancë tillë, apo ta lëmë gjithë portën bosh, sa e që vinë zgjedhjet, sepse kryu e këshu e bënë me arrogancë. Qëfar i bënë arrogancës e Edi Ramës kjo loj strategjie, përveç se i arrit nivelin? Qëfar i bënë? Unë nuk e di. Unë nuk njoftë demokracit dhe formatit që kemi ne, se si mund përbalesh në zjetet mere me vot. Me vot, ajtë arisin frontin, ajtë të mblitemi gjithë bashk, ajtë të ulemi gjithë bashk para se të ulemi me Edi Ramën, se këtu është gjithë që është do ulemi me Edi Ramës, do ulemi me Edi Ramën, ajtë të ulemi gjithë bashk. Gjithë kjo opozit, valë opozitit që qenë ka, të mëdhenjë, të vegjil, të rinjë, të vjedhër, ajtë të ulemi gjithë bashk dhe bëjmë strategji. Po këtë nuk e bëjnë, sepse loja nuk është kjo. Loja nuk është kjo. Loja është polarizimi i popullatës, ndarja e tinta karikeve. Do të thonë polarizimi, do kjo është i çdo gjëje. Kjo është le të themi pjesë normale e fushatave zgjedhore ku po nuk po flasim për fushë, vetëm për fushatë. Polarizimi nuk po ndodh këto dy javë që ka filluar fushata. Po ndodh, ju e dini fare mirë. Ka 2 vjet kjo punë. Ka 2 vjet në format ose një tjetër, pra nuk është çështje e momentit kjo. Do të ishit ju i gatshëm për një debat me kryetarin aktual të bashkisë? Sigurisht që po. Në qëfar më ndonë se keni pikën më të fort në këtë debat, të mundshëm? Pika ime më e fort është ndërgjegja dhe ndërshmëria. Unë kam shumë pyetje që do doja t'ja bëja kryetarit bashkisë, pyetje publike plasë,
që lindin, që kanë lindur, dhe pse jo, në qoftë se situata shkon e tillë, po, jam gati të përbash. Cilë dhe tishtë pyetja që realisht të doni që të merën një përgjigje nga sfidanti, nga kryetari bashkisë? Letja bëjmë përbalë njëri tjetin nëse mundësia kryohet, pëse? Të shmë mja. Militantët e partive politike, do dhe në PS, PD-s, nuk do të votojnë për ju? Jemi bindur për këtë. Antarët e partisë, Socialiste, Partisë Demokratike, me shumë gjasa, nuk do të votojnë për ju. Keni bërë një llogaritë të thjesht, le të themi aritmetike, duke parë trupën zgjedhore në Tiranë. Cilët janë kandidatët tuaj? Cilët janë votuesit tuaj? Kush është votuesi që voton Arben Skënderin? Votuesi që do votojë Arben Skënderin, për një arsye shumë thjeshtë që do e them më pas, është gjithë kjo shtresa e mesme që është shumë e gjerë se pretendojmë se shkujtojmë në Tiranë. Pra sigurisht që militantët, me gjithë respektin e partive, që janë në isnikamet e veta dhe nga radikalizimi i situatës që është bërë, do të kenë qëndrimet e tyre në raport me këtë gjë. Por shtresa e mesme është ajo që do të është baza dhe më e nëmbëlsuar në këtë vend. Arben Skënderin do ta përpocoj kjo shtresë. Pse? Se unë jam një prej tyre, kaq e thjeshtësh. Dhe kam një plan të qartë për Tiranën. Dhe si e shoh fund Tiranën e 30 viteve që vijnë më pas. Unë dhe ata bashkë. Kam alternativën që ata mos ta lënë këtë qytet, po ta jetojmë gjithë jetën këtu. Ta ndërtojmë bashkë. Programi juaj detajuar do të jetë do bëhet publik mbas shumë pak kohësh sepse po mbledh edhe çfarë po konstatoj në për zonat që po rrah. Pra dua vërtet që të ngjitë së bashku kur të dal publikisht me ato 5-6 pika që unë i shoh vërtet si të rëndësishme për qytetin. Pyetja e fundit, zoti Skënderi, përpara se ju të kërkoni votues tuaj, do të sfida kryesore mbetet që njerëzit të dalin votime, sepse kjo është çështje do ketë sigurisht do dalin votime. Pse duhet një njerëz që me 30 qershor kur mund të ketë plotësit e tjera, dalje dhe të votoj për kandidaturën tuaj? Ne do shkojmë në votime në 30 apo kur do qofshin ato. Njerëzit duhet të votojnë, nuk është problemi që votojnë kandidaturën e Arben Skënderit, por në qoftë se i përgjigjen të gjithë pyetjes që shtrojmë, ore do dalin një forcë e lare, do dalin ca njerëz që të jenë ndryshe, do dalin ca njerëz që të jenë ndershëm, do dalin ca njerëz që mos jenë me ngarkesa korruptive në kuriz, do dalin ca njerëz që mos ken gjunahe mi kuriz në gjithë të zalla që është bërë, gjithë e thonë këtë gjë. E pra koha ka ardhur. Unë për vete dha shumë dhe tim, ja ku jam, për balë tyre. Mblidhuni, gruponi, sepse kjo është frika më e madhe që ka sistemi korruptiv në Shqipëri, që kjo mas njerëz ishe shtresës mesme të federohet një ditë. Dhe se ka ndodhë dhe gjetio, dhe ka bërë qodira. Zëtë Skënderi, falemderi që ishit sonte në emisionin për balë në televizionin publik. Faleminderit juve. Ndërë shikues, me njëherë pas një momentit të shkurtë të publicitetit, do të flasim për krizën politike, situatën aktuale, por edhe për disa receta zgjidhje me kryetarin e partisë zgjidhje, Koça Kokdhime. Mos u largoni pas pak në përballë. Kemi një origjinë të veçantë. Kujdesi ndaj moshës së tretë. Është një detyrë e shoqërisë moderne. Njeriu mund të jetë i privuar nga mungesa shikimit, por jo nga vizioni për të ecur përpara. I diaforeti kodit ta, i me i dilanimas. Shell Roma, Shell Roma, hënel je proverba purani romani. Paramande, a kja proverba hënel ka si Shell Roma të dikhaso romanite. Në arti kontemporani, si otro, ka e me pirani. Ne jemi pjesë e traditës shqiptare dhe e trashëgojmë atë si vlerën tonë më të çmuar. Mallëcistuata so nivni të vrednosti i nivni të pridones, se vazhën faktor za izgrat bane në obshtestë. Ndoj rëmënje, himu në fakta një përçata, nëmë sa vijë lirë shqibjele. Gjëjmë albën, të gjithë të ndryshëm, të gjithë të barabartë. Στον τρίτο κύκλο. Το θύμα θα γίνει θήτης. Μια ιστορία δραματική βγαίνει στο τίτλο εκράνη νερό του Σωτού. Σταύρος.
një student i shkëlqyer një kolegji, dashurohet me një vajzë të bukur me emrin Fay. Të dëlefteja Lexi të dibua e kote si. Por ishi dashuri i saj, Aris, shfaqet sërish për të ndaluar të dashuri të re. Me skenar të regji të Dimitris Arbanitis dhe skenar të Ana Hadrianou. Seri, zero. Nga e hëna në të premte, në RTS2. Ëndra të vjetura. Ritransmetim çdo ditë ora 10:40. Jemi rikthyer në emisionin përballë me kryetarin e Partisë Zgjidhja, zotin Koça Kokdhima. Zoti Kokdhima, mirëseri në televizionin publik. Faleminderit. Partia juaj, ndoshta dhe ju personalisht ndonjëherë kujtoni një proverb të vjetër që thotë me priftin u prishëm dhe me hoxhën së ndreqëm. Do të thënë asë në anën e qeverisë, por tërësisht asë në anën opozitës. Ndërkohë që në fjalimin tuaj në kongres, ju theksuat që zgjidhja është partia 4 në vend për nga numri antarëve dhe mbështetja në popull, por është e para për nga projekti, vizioni dhe qëllimet. Nëse në këtë 4 e largojmë Partinë Socialiste si pjesë e qeverisë, si partia e madhe, i bie që në llogaritë tuaja zgjidhja është, le të themi, pas PD-së dhe LSI-së. Po, sigurisht. Por nuk e shohim në teren, në format klasike, si që kemi parë politikën në Shqipëri, dhe të njëherë duke si kur zgjidhesh më tepër një think tank që ofron analizat mira dhe receta se sa një lëvizje që kërkon pushtetin, ndoshta edhe me pak forcë. Kjo ka lidhje me situatën e Shqipërisë. Ka lidhje me kushtet konkrete, historike, në cilat ne kalojmë. Pra, ne kemi një situatë kur shteti është i kapur, partit janë të kapura, zgjedhjet janë të kapura, qeveria është e kapur, institucionet janë të kapura, dhe jemi në një realitet jo demokratik. Aksioni demokratik do të ishte një i përshtatshëm për një mjedis demokratik. Sot, në kushtet që ka Shqipëria, zgjidhja është, ka bërë një punë shumë të madhe për të ndërgjegjësuar opinionin publik për të vërtetën e vendit tonë, për situatën ku ndodhemi. Ne sot kemi një narkoshtet, kemi një shtet të izoluar ndërkombëtarisht, qoftë nga pikpamja diplomatike, qoftë nga pikpamja ekonomike. Mirë, dhe sot 13 vende të Bashkimit Evropian kanë nisur një proces non-paper, i thonë, për të avancuar mundësin që Shqipëria të marrë hapin e negociatave. Ndodhëm në një pozitë pak paradoksale ku shtete si Italia, Austria, Çekia, vendet Baltike reshtohen dhe bëjnë lobim që Shqipëria të hapë negociatat, ndërsa ne nuk kemi taftë për të negociuar me njëri tjetërin. Do të ishte diçka shumë e lumtur që ne të përparonim drejt hapjes negociatave me Bashkimin Evropian, sepse kjo do ishte edhe një energji e re, edhe për transformimet demokratike që ne duam në Shqipëri. Por, ne nuk kemi asnjë besim që kjo mund të ndodhi në terma afat shkurtra. Nuk është e mundur të ndodhi, sepse procesi integrimit është i proces kushtesh. Është i proces plotësimi standardesh dhe kushtesh. Dhe elita jonë politike, jo vetëm që nuk e integron Shqipërinë, por e largon nga Bashkimi Evropian. Se besoj që elita politike e Shqipërisë ka vullnet për ta integruar Shqipërinë. Është tjetër gjë mënyra se si flasin dhe tjetër gjë mënyra se si veprojnë. Nuk po rreshtojmë shumë gjëna, po po themi vetëm një çështje. Një nga kushtet e integrimit e hapjes negociatave është reforma zgjedhore. Një kusht i cili nuk është plotësuar vetëm për mungesë vullneti, si nga Partia Socialiste, ashtu edhe nga Partia Demokratike. Zoti Kokdhima, ju folët në
analizën tuaj pak më parë për një situatë të rëndë, të rënduar, ose ndoshta mund të themi situata nga pikpamja institucionale më e keqe që ka kaluar në Shqipëria. Pyetja është, në gjykimin tuaj, kthimi në një normalitet dhe në një mjedis demokratik, bëhet dot nga aktorët vendas, apo kemi nevoj për ndërhyrje nga jashtë për të kthyer një lloj normaliteti? Ne kemi nevoj për bashkëveprimin e faktorëve të brendshëm me faktorët e jashtëm. Por zgjidhja nuk mund të importohet, nuk mund të vijë nga jashtë. Pra ne e kemi theksuar shumë herë këtë gjë, që zgjidhja e kësaj situate duhet vijë nga brenda, nga ndërgjegjësimi i opinionit të gjithë publik dhe i gjithë njerëzve të mençur që ka Shqipëria. Në qoftë se nuk e kuptojnë njerëzit që ne jemi sot peng i 3-4 burrave, apo jo, i nevojave të tyre për pushtet dhe pasurim, dhe nuk e kuptojnë se kjo është një përgjegjësi shumë e rëndë për shqiptarët, shumë e rëndë, sepse nuk është se na kanë pushtu të huajt, na kanë pushtu shtetit dhe fuqitë të mëdha, dhe nuk shpëtojmë dot për i tyre. Por ne jemi sot peng i kësaj situate, peng i nevojave dhe i luftës për pushtet të një grushti të 4-5 burrave në Shqipëri. Atëherë ju zgjidhni dhe shikoni përmbysjet e elitës aktuale politike dhe daljen e diçkaje të re, apo brenda faktorëve aktual që janë? Ne zgjidhjen e shikojmë tek reforma komplekse e sistemit politik të Shqipërisë, tek demokratizimi i Shqipërisë, prej cilës pastaj do buroj për të rritja paqësore e elitës politike. Mirë, ne nuk mendojmë se mund të iki kjo elita dhe të vijë një tjetër që ta bëjë Shqipërinë demokratike. Por ne besojmë që në një proces gjithë përfshirës nuk mundet që ta zgjidhin situatën e Shqipërisë vetëm këto tre liderët e historik të tranzicionit. Nuk e zgjidhin dot. Nuk mund ta zgjidhin situatën e Shqipërisë këta që i gjenerojnë krizat dhe këta që këta duke se për momentin kanë dhe gurin dhe arrën në dorë. Si do ja heqësh gurin ose arrën nga dora? I kemi ftuar për të kuptuar se situata e Shqipërisë po degeneron dhe degradon çdo ditë. Dhe në këtë proces mendojmë se duhet ndërgjegjësuar i gjithë faktori brendshëm, duhet ndërgjegjësuar dhe faktori jashtëm, i cili për hir të vërtetës duhet thënë që shpeshherë ka mbajtur anën e autokratëve të Tiranës dhe nuk ka mbështetur zhvillimet e mirëfillta dhe me standarde të demokracisë në Shqipëri. Kjo është. Ju keni lëshuar dhe akuzat të rënda ndaj ndërkombëtarëve, kemi thënë që Bashkimi Evropian po mbështet autokracinë për hir të stabilitetit, ka mbyllur sytë. Por pyetja ime ka të bëjë në fakt me një model që na dhanë ndërkombëtarët. Nëse nuk do të ishte presioni i hapur i ndërkombëtarëve, ne nuk do të ishim futur reformës në drejtësi. A mendoni se ndoshta do duhet që ndërkombëtarët të luajnë në një formë në një tjetër të njëjtin rol edhe për reformën zgjedhore, një nga kërkesat kryesore tuaja për ta çliruar siç thoni nga kthetrat e kryetarëve të partive? Reforma në drejtësi, ne e kemi deklaruar shumë herë, nuk ka për të dhënë kurrë rezultate të dëshiruara, në qoftë se nuk shoqërohet me reformat e tjera demokratizuese të Shqipërisë. Po, a këtë nuk e bën vetë? Pra, duhet të jemi të ndërgjegjshëm për një gjë, reforma ndërgjegjësimi, nuk e bëri ndërgjegjësimi, nuk e bëri vajtja e thikës në palc, nuk e bëri trashe e zullumbit në gjyqësor, e bëri ndërhyrja dhe presion. Jam shumë dakord. U bë nga presioni i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe i Bashkimit Evropian, dhe pa dyshim që ne kemi nevoj për këtë mbështetje edhe për transformimet e tjera politike që duhen bërë në Shqipëri. Dhe reforma në drejtësi do t'jap efektet e saj maksimale dhe efektet e dëshiruara vetëm në qoftë se do të aplikohen reformat e tjera politike në Shqipëri. Pra vetëm në qoftë se do të bëhet reforma kushtetuese, që do të garantoj liritë republikane dhe ndarjet e pushteteve, vetëm në qoftë se do të bëhet reforma zgjedhore, e cila do të garantoj shumë standarde që duhet ishin realizuar shumë kohë përpara, që nga depolitizimi i administratës zgjedhore, që nga sistemi zgjedhor, që nga vendosja e një sistemi të kombinuar majoritar
në 70% të deputetëve që duhet zgjedhur majoritar me lista të hapura, pra, dhe të korrektuar me një proporcional kombëtar etj. Që nga ligji për sistemin për demokratizimin e partive. Ju thoni që, do të thënë, demokratizimi i partive politike nuk do të lënë më vullnetit të partive si njësi autonome, por duhet bërë me ligj. Padyshim. Pra kërkoni një element ndëshkimor ose një element force, detyrues. Patjetër. Për reformat e tjera të mëdha që ju thoni që duhet shoqërojnë reformën drejtësisë, si reforma zgjedhore, reforma administrative, shikoni ju që ka energji të brendshme dhe dëshirë për të bërë vetë apo do të duhet sërish imponim nga jashtë? Ki e parasysh. Ne jemi sot në situatën kur Shqipëria ka 3 parti dhe nuk lejon parti të tjera. Shqipëria. Domethënë sistemi që këta kanë bërë e kanë bërë të tillë që të mos lindi asgjë tjetër më në këtë grup kashish, është kontrollor. Është mbyllur kjo histori. Tani, këta njerëzit çka kanë bërë? Këta kanë marrë pa peng këto partitë politike, i kanë marrë peng partitë politike. Partitë politike sot janë organizata kriminale, po e them pa e tepruar këtë gjë. Pa e egzageruar. Janë organizata kriminale partitë politike në Shqipëri, të cilat janë të gjitha partitë që kanë qeverisur tranzicionin e Shqipërisë janë të kriminalizuara deri në palcë. Dhe mund të rendisim këtu shumë krime të rënda. Kanë shkatruar administratën e shtetit, kanë shkatruar institucionet e shtetit, kanë shkatruar zgjedhjet. Ato detashmentet e tyre janë detashmente kusarësh, që pasi plaçkitin zgjedhjet, kthehen dhe plaçkisin shtetin, plaçkisin administratën, plaçkisin të mirat e këtij dhe burimet e këtij vendi etj. Dhe këto parti nuk kanë asnjë element demokratik të brendshëm, asnjë. Kanë vetëm retorikën e kryetarëve. As listat e partive nuk i vjen në dispozicion konkurentëve të kryetarëve. Ju kemi faktet freskëta për këto gjëra. Dhe deri vonë, kështu që në qoftë se çfarë duhet sot për ta mbajtur peng Shqipërinë, për të mbajtur peng parlamentin, apo për ta emëruar parlamentin me punëtor dhe me servila dhe puthador të kryetarëve të partive, çfarë duhet? Duhet thjesht mbajt kontrollin mbi ato partitë e tyre këta. Asgjë tjetër. Me ato partitë kanë mbyllë sistemin dhe këtu syn dot asgjë tjetër. Nuk zgjidhet dot asnjë person sot në Shqipëri jashtë vullnetit të kryetarëve të këtyre 3 kryetarëve të partive, nuk zgjidhet dot as këshilltar në bashkinë më periferike të Shqipërisë. Situata. Pakti kombëtar kemi thënë ne. Vetëm paktin kombëtar, nëse flisim për pakt kombëtar, do të thotë që këto 3 parti që ju thonë organizata kriminale janë pjesë e paktit. Sigurisht, duhet jenë pjesë e paktit. Organizatat kriminale janë pjesë e paktit kombëtar. Po, patjetër, sepse kjo është Shqipëria. Po. Duhet prodhojmë një sistem demokratik dhe pastaj t'i japim mundësinë këtij sistemi demokratik dhe lirive që gjenerohen nga kjo reform që të përtrijë këtë elitë. Në qoftë se kanë një metodë tjetër, pra, që një fuqi ndërkombëtare të imponoj këtu largimin e këtyre liderëve dhe demokratizimin etj. Është një temë tjetër. Sot e kogjim, ju e njihni mirë politikën, po nëse hedhim syt rrotull, Tsipras në Greqi, Cinque Stelle në Itali, Podemos në Spanjë, lëvizjet e tjera që nuk është se kanë dashur shumë kohë, nga 2 deri në 5 muaj dhe janë kthyer nga lëvizje popullore në parti parlamentare. Do të thënë pse Shqipëria nuk e ka këtë ose duket që nuk e ka këtë tharm për lëvizjet e reja politike. Se zgjidhjet a zëm nuk është në këtë shtrat? Se nuk është demokratike Shqipëria. Sepse Shqipëria nuk ka asë një hapsir që loja të zhvillohet mbi vlera, mbi parime, mbi platforma, mbi ide. Shqipëria është e kapur. Edhe korupcioni nuk është vesi elitës. Korupcioni është epidemi. Korupcioni prek detashmentet të tëra të militantëve të këtyre kryetarëve të partive. Dhe kjo Shqipëria jonë e vogël, pa burime, me një inteligjencë të kompromentuar, me një inteligjencë të friksuar, me një inteligjencë të kompleksuar, me një inteligjencë apo jo të pavarur, që s'është e pavarur. Kjo Shqipëria është me shumë pak burime, nuk ka energji të brendshme që të bëj ato zhvillime që do të duheshin të bëheshin në kushtet e. Nëse Shqipëria është kështu siç thoni ju, çfarë ju bën ju të qëndroni në Shqipëri? Shiko, është vonë për mua që të mendoj një alternativë tjetër për veten time. Po për fëmijët tuaj? Dhe nga ana tjetër, unë do vdes optimist.
dhe luftëtar deri në ditën e fundit të jetës time. Unë kam besim të Shqipëria. Unë kam besim të ardhmja Shqipërisë, pavarësisht vështirësive që ka Shqipëria, pavarësisht situatës kritike në të cilën ajo ndodhet. Në këto 20 minuta asnjë grimasë optimizmi nuk shfaqet. Jo, ju duhet ta shikoni tek puna që ne bëjmë, tek lufta që ne bëjmë, tek përpjekjet që ne bëjmë. Apo jo, ne kemi bërë sjellje shumë domethënë se në Shqipëri, pra. Ne kemi flakur çdo lloj qetësie personale, çdo lloj kompromisi. Kemi luftuar me të gjitha qeverit dhe me të gjithë njerëzit e gjithë pushtetshëm të këtij vendi. Dhe këtë e kemi bërë apo jo sepse besojmë te ardhmja e Shqipërisë dhe besojmë te ardhmja demokratike e popullit ton. Kështu që ne nuk do të tërhiqemi nga kjo gjë. Nuk do të tërhiqemi në asnjë rrethan. Dhe kur flasim për këtë paktin, apo jo, shiko çka ka ndodhur Lutfi në këto 3 vjet që ne po bëjmë këtë luftë. Ka ndodhur një ndryshim shumë i madh. Përpara 2 vjetë e gjysmë që 2 vjetë e gjysmë 3 vjet që nga fundi i vitit 2016 që ne kemi nisur këtë lëvizje. Dhe nuk dua asnjë lloj kështu që të bëj në një, shiko, të kërkoj merita, nuk kërkoj asnjë lloj merite për këtë çështje as për vete dhe as për kolegët e mi në Partinë Zgjidhja. Por platforma që ne kemi shtruar përpara gati 3 vjetësh, fillimisht si lëvizje politike dhe pastaj 6-7 muaj më vonë si parti politike, atëherë dukeshin konceptet tona, dukeshin si metafora. Por sot tezat tona janë kaq popullore. I gjenë çdo natë në çdo studio televizive, pavarësisht se nga kush vinë e tjerë dje. Ka shumë aktor të rinj tani që po zhvillojnë pikërisht të njëjtat platforma. Sot dëgjojmë... Keni që... qenë për nismën thurja, po... Unë e kam fjallën për, edhe për nismën thurja, sigurisht, e kam fjallën dhe për partit e tjera, që deklarohen, deri tek partit e vjetra që nuk i marrin këto teza për t'i zbatuar, por i marrin për t'i relativizuar. Unë kam parasysh këtu mjaft diplomat dhe kancelerit të huaja, të cilët artikulojnë pikrisht këto nevoja si nevoja etike për Shqipërinë dhe si rrugë zgjidhje dhe rrugë dalje nga kjo situatë për Shqipërinë. Edhe sot ju e pat një zëdhënës i Departamentit të Shtetit që deklaroi se opozita duhet bashkëpunoj me qeverinë për reformën zgjedhore. Vuri pikrisht atë theksin tek reforma zgjedhore, tek kjo plag e rënd e Shqipërisë. Gjendja që ne po përjetojmë tashmë është anormale, atipike, e pa precedent, dhe nëse mund të flasim për dy hapa, le të themi zgjidhja fat shkurtër dhe zgjidhja fat gjatë, do të thënë për çfarë do ishte zgjidhja? Votimet nuk janë lajm për Shqipërinë. Po keni fjalën për 30 qershorin. As 30 qershori dhe as tetorin, nëse është si 30 qershori dhe nëse është si 25 qershori apo 23 qershori e kështu me radhë, nuk janë lajm. Dhe nuk sillin progres në jetën e Shqipërisë. Ne na duhen zgjedhje të reformuara. Në qoftë se zgjedhjet nuk reformohen, më mirë të rihet Edi Rama atje ku është dhe le të vazhdoj ky moçali kështu siç është deri në kalbëzimin e plot dhe derisa të falimentoj plotësisht ky shtet. Sepse ky shtet po ecën në rrugën e falimentit plot. 30 vjet kanë që na gënjejnë ta, 3 dekada. Na mashtrojnë dhe na vjedhin. Të gjithë duke na premtuar se çfarë të mira do të kemi e çfarë përfitime do të kemi nën qeverisjet e tyre. Është thjesht mashtrim. Kemi 30 vjet që bëjmë regres. Dhe sot, po shteti ynë sot është një shtet i diskredituar kudo. Sot në këtë vend nuk sundon ligji, po sundon marrëveshja këtyre tre burrave. Nuk sundon ligji, është një problem shumë i rëndë, një problem shumë i madh. Sot kemi këtë situatë që nuk e... Partia juaj ka një emër që quhet Zgjidhja. Analiza që ju bëni ka plot përkrahës dhe ka edhe më kritik që thonë që është edhe më zi se që bërë një. Qështja është si do të dalim, dhe be thënë, nuk funksionë administrata, nuk ka check and balance të pushteteve, nuk ka konkurencë, ekonomi e blokuar. Ne kemi bërë një paket, ne kemi prezentuar një paket. Problemi është, dhe thënë, kemi një situatë shumë reale, ne kemi prezentuar një shumë konkrete. Dhe këtë paketën... Dhe ju keni paralajmëruar që duhet pak të thoni, ose për ndryshe këtë do ta zgjidh vetë populli në mënyrën e tij anarkike e kaotike. Pa dyshim. Dhe kjo
kaosi e pret Shqipëri. 5 ditë më parë që ju keni thënë. Po. Kaosi. Në formë e shikoni kaosin dhe pse? Nuk mund të parashikojmë dot atë mënyrën se si do vi. Por në qoftë se Shqipëria nuk gjen rrugën, ajo do të shkojë në kaos dhe në dështim akoma më të rënd. Se Shqipëria e ka humbur rrugën, miku im. Dhe kush kërkon të na manipulojë, të na mbajë në këtë gjumë, nuk e bën në të mirën e popullit shqiptar. Tu e ke fjalën për të huajt? E kam fjalën për qeverinë, e kam fjalën për institucionet e shtetit shqiptar, e kam parë fjalën për inteligjencën e Shqipërisë që është përgjegjëse për të ndriçuar mendrisht dhe shpirtërisht popullin ton, e kam fjalën edhe për ata që janë miq të Shqipërisë dhe që ndihen si të tillë. Apo jo. Të gjithë këto kanë përgjegjësi për këtë situatë në cilën ndodhet Shqipëria. Kështu që kur ne prezantojmë një pakt, një paketë, është një paketë. Ajo paketa, çfarë synime ka ajo paketa? Ai ka një synim shumë të thjeshtë. Të reduktojmë pushtetin e këtyre njerëzve që na kanë marr peng, apo jo? Ta balancojmë këtë pushtet duke i dhënë kompetenca dhe duke ia dhënë këtë popullit, pra duke i dhënë sovranitet popullit shqiptar. Dhe duke bërë Shqipërinë të aftë që për pak vite, në 4-5 vite, të mund të bëj hapa të rëndësishme drejt integrimit evropian. Mirë, zotë Koktima, ju flisni për pak dhe flisni që kjo zgjidhje duhet kërkuar dhe me njerëzit që janë pjesë e problemit dhe jo pjesë e zgjidhjes. Duhen përfshirë të gjithë. Në anën tjetër, ju thoni që qeveritë autokratike të korruptuara të Tiranës nuk rrinë dot asnjë ditë në këmbë. Pa mbështetjen financiare, politike dhe ushtarake të Perëndimit. Është e vërtetë kjo. Pse Perëndimi është interesuar për të mbështetë qeveri autokratike dhe të korruptuara? E kemi deklaruar edhe së fundmi këtë gjë. E keni edhe një tezë te ky libri im i para dy ditëve, si zgjidhet kriza, që qendrimet e Perëndimit në përgjithësi janë udhëhequr nga stabilokracia. Dhe jo nga vlerat demokratike të Perëndimit, kështu që pranoj dhe jemi kritik me Bashkimin Evropian, sepse nuk ka bërë sa duhet që në Shqipëri të sundojnë vlerat demokratike të shoqërive të civilizuara të Perëndimit. Por këtu, ato mbyllin sytë për hir të stabilitetit. Ne nuk themi që stabiliteti është diçka e keqe, ne nuk themi që stabiliteti nuk ka rëndësi të madhe, por themi një gjë tjetër, që stabiliteti në kurisë të demokracisë është prodhon një stabilitet fals, është fals. Nuk është një stabilitet i vërtetë. Dhe fakti që Shqipëria shkon nga kriza në krizë, besoj që duhet na bindi për këtë argument. Pra, Shqipëria ka një tranzicion të mbushur me kriza. Vetëm në këto 10 vitet e fundit, 10-12 vitet e fundit, sa kriza parlamentare kemi pas? Kemi pas 6 bojkote parlamenti, apo jo, minimalisht. Kemi pas 2 greva urie, kemi pas 2 palështyrje zgjedhjesh, dhe po përgatitet shtyrja e zgjedhjeve të treta. Në 10 vite, 10-12 vite, për çfarë ndodhin gjithë këto këtu? Sepse këta njerëzit, këta kryetarët e partive, që e kanë Shqipërinë plaçk të tyre, sultanat të tyre, që e kanë bërë atë kështjellën e pushtetit të mbyllur, që alternojnë... Çfarë do t'i detyronte sultanët e partive të hiqnin dorë nga pushteti i tyre? Unë mendoj kështu që së pari, ndërgjegjësimi dhe rritja e presionit nga poshtë. Së dyti, ndërgjegjësimi faktorit ndërkombëtar dhe rritja e presionit të tij. Së treti, fakti që Shqipëria po bie çdo ditë. Kush nuk e shikon këtë, është ose idiot, ose qorr, ose i papërgjegjshëm. Kush nuk e shikon që Shqipëria po bie. Sot shtetet rinë këmbë, nëse janë të afta të përmbushin misionin e tyre dhe të fitojnë garat. Nëse janë të afta të bëjnë ekonomi konkurruese dhe të bëjnë drejtësi. Nëse janë afta të bëjnë institucione, në shtetet që nuk i bëjnë dot këto, janë të destinuara të shpërbëhen dhe të shuhen. Dhe shteti ynë, nëse duam që ky shtet të jetojë dhe që kombi jon të zhvillohet, të zhvillojë jetën e tij i lumtur e i begat në këtë atë dhe, atëherë duhet ta kuptojmë të gjithë këtë gjë. Duhet ta kuptojmë që të gjithë që kemi nevojë për një pakt të madh, për një fillim të ri, për një ndryshim të madh. Duhet ndryshojmë, se s'kemi kë mashtrojmë më, s'kemi kë vjedhi më. Është vjedhur ky vend deri në palës, nga gjitha anët. Dhe atëherë, çfarë burime është tani më ka? Do të thënë, ajo çfarë është diskursi politik në Shqipëri?
zakonisht dominohet nga personalitetet dhe nga personat. Edhe ju nuk i keni shpëtuar dot marrjes në mënyrë individuale me emrat. Po lexoj vetëm 3-4 fjali. Basha nuk kërkon të zgjidh krizën, kërkon tepsin. Basha e ka ngrënë turpin me bukë. Velia është i pakulturuar dhe i pa shkollë. Erjon Velia është fake leader. Velia është dashnori kullave të betonit. Shqipëria është narkoshtet. Pse duhet të përqendrohemi në debat rreth personave dhe liderëve dhe jo drejt institucioneve dhe çështjeve politikave? Pse edhe zgjidhja ka rënë në këtë gratë? Po, nuk kemi rënë në asnjë gratë, keni shumë të drejtë në këtë gjë. Kjo është, ne nuk bëjmë gënjeshtra, ne deklarojmë faktet. Dhe në qoftë se ne i vëmë gishtin Lulzim Bashës, e bëjmë këtë gjë sepse Lulzim Basha ka një përgjegjësi shumë të madhe. Nuk ka përgjegjësi për pushtetin e tij personal, ka përgjegjësi për fatin e Shqipërisë. Dhe në qoftë se Lulzim Basha nuk artikulon sot nevojat e Shqipërisë, partia e tij është destinuar të ketë një fund shumë të keq. Dhe ëndra e tij për pushtet do të ketë një fund shumë të keq, nëse ai nuk kupton nevojat jashtëzakonisht të rëndësishme të Shqipërisë në këto momente kaq të vështira. Dhe ne Bashës i kemi ofruar bashkëpunim. I kemi ofruar bashkëpunim të gjitha palëve, i kemi ofruar mirëkuptim të gjitha palëve. Mirëkuptim që të ulemi, të gjejmë zgjidhjen se Shqipëria nuk është e askujt, është e të gjithëve. Dhe nuk është Shqipëria e Edi Ramës, e Lulzim Bashkës, apo e Erjon Velis. Dhe Shqipëria është e popullit tonë. Dhe si ti, pra, ne e para. E dyta, pikërisht këtë kërkojmë ne, që të vendosen institucionet, sepse këtu nuk ka më institucione. Institucione janë këta 2-3-4 njerës. Këta janë institucionet. Këta janë kështjela e pushtetit. Këta janë dinastia e re e Shqipërisë. Dhe ne duam që pushteti kësaj dinastie të bjerë dhe të ndërtohen pikërisht dhe të partin zgjidhja të pikërisht institucionet. Kur e shikoni partin zgjidhja të testuar në betejë elektorale? Më përpara, shikoj. Më përpara e kemi thënë shumë herë këtë gjë. Qëllimi i parë për ne është Shqipëria dhe duhet të jetë Shqipëria. Ne marrim vendime shumë herë që janë vendime, domethënë, jo në favor të interesit partiak, po në favor të interesit kombëtar. Të bojkotosh zgjedhjet është për një parti të re, është diçka, është një sakrificë e jashtëzakonshme. Sepse një parti e re rritet përmes betejave elektorale. Po këta janë zgjedhjet e dyta që bojkotoni. Por nuk janë zgjedhje, prandaj dhe ne i bojkotojmë. Në 2017-ën edhe tani 2000. Nuk janë zgjedhje dhe shikoj se ku është Shqipëria sot. Nëse në 2017-ën do ishte dëgjuar apeli jonë, pra që zgjedhjet më parë duhet reformohen. Duhet vendosur institucione, duhet demokratizohen, duhet hikin gjithë komisionerët e partive dhe duhet vendoset KQZ-ja e shtetit. E pavarur, tërësisht e pavarur. Atëherë sot nuk do ishte kursyer kjo krizë Shqipërisë. Sot ne do kishim mundësi të kishim hapur negociatat me Bashkimin Evropian. Por atëherë nuk u bë, pse? Sepse u pëlqye tepsia, u bë kompromisi tyre për të ndarë pushtetin bashkë, për të bërë një qeveri që do qeverisin bashkë drejt integrimit dhe shiko ku na sollën. Kështu kam një pyetje të fundit, por një përgjigje të shkurtër. Do të bëhet më keq para se të bëhet më mirë apo do të bëhet më mirë shpejt? Ne do luftojmë që të bëhet më mirë, sepse e keqja sigurisht është diçka që ne duhet ta shmangim keqen. Nuk e kemi shmangur dot, po të shmangim sa të mundemi. Ta ndalojmë një rrugë të gabuar të Shqipërisë dhe të kthehemi në një rrugë të mirë. Pastaj, se si do të apo jo, po të flisja unë për teza dhe po të shpjegonim sot këtu teza programore apo jo, më vjen shumë keq që nuk kemi mundësi të zbatojmë në Shqipëri shumë platforma, shumë reforma ekonomike, sociale, kulturore, arsimore, të cilat do të begatonin tregjet dhe do të bënin një zhvillim të shpejtë të Shqipërisë. Kokdima, për mungesë të kohës, po e lë ftesën hapur për t'ju ftuar në një të ardhmen të afërt për të diskutuar për
aktualitetin, por edhe për projektet konkrete të zgjidhjes. Ju falenderoj shumë për këtë emisionin përballë. Është çështja me regjin që nuk na lejon nuk ta lejon kohë. Në fjalë të fundit, unë duhet të them këtë gjë që ne do bashkëpunojmë me të gjithë shqiptarët. Me ata njerëzit e ndershëm dhe me mëkatarët për hir të interesave të Shqipërisë. Dhe i ftoj të gjithë qytetarët, veçanërisht inteligjencën, ti përqafojnë tezat e zgjidhjes, jo për interes partijak, por për t'i dhënë në një rrugë Shqipërisë dhe të më për të mos lejuar këtë agoni dhe këtë moçal të na marri frymën deri në fund. Zotë Kokina, faleminderit juve. Ndërshikues, ishte emisioni përballë për sonte, bashkë të shikojmë emisionin e ardhshëm. Natë në mirë.